Non siete stato voi che parlate di libertà come si parla di una notte brava dentro i lupanari. Non siete stato voi nel vostro parlamento di idolatri pronti a tutto per ricevere un'udienza. Non siete stato voi che comprate voti con la propaganda, ma non ne pagate mai la conseguenza. Sfida gjithë artisti është që vepra e ti pasit krijohet kur deshet me publikun, të mos marë përshtypjen e kam parë, già visto, thonë italianët, por të tërheq, të godas, të jetë në veçantësinë e vetë, në krimtarinë, në originalitetin e autorit. Më duket se këtë e ka arritur Eliton Gjigja, i cili arriti të godas Bienalen e Venecias me një vepër originale, tepër simpatike, duke pushtuar edhe kopertinat e medjave të ditës së hapjes së Bienales. Vepra quhet Iceberg dhe është një instalacion. Paraqet një skulptur të Gjigjës në formën e një icebergu e bërë me material inoksidabël, gigante, do thoja, për madhësinë e vet, 2-3 metra, 4 metra e lartë, që lundron në lagunën e Venecias. Është instalacion, pra, jo një skulptur e thjesht, sepse ajo ideja është që kjo skulptur të lundroj, është bërë kastile për Venecian, të lundroj në këtë lagunë. Dhe kemi një takim interesant të rreqës midis krimtarisë vjetër të famshëm të Venecias me kullat e veta veneciane, apo me urat e Venecias, aqë të mirë njohura, me këtë skulptur moderne që lundron pra midis këtij pejzazhi, duke tërhequr vëmendjen, duke krijuar një efekt mjaft të veçantë, thoja. Është një pasurim, si thuash, në një farë kuptimi i artit, kjo skulptur lundruse në lagunën e Venecias. Tërheq vëmendjen njëkohësisht edhe fakti se autori është shqiptar, që paraqitet si italo-shqiptar dhe akoma tepër se bën pjesë në pavionin sirian ku ka krimtarinë e muslimanëve në botë. Zakonisht në raste të tilla mediat tona nxitojnë të shprehin atë që do ta quaja mburri apo krenaria identitare, ja një shqiptar i famshëm, një shqiptar që ka arritur sukses e tjera si këto, pa u thelluar shumë tek vepra dhe mendoj unë se pa u thelluar në diçka tjetër që është shumë e rëndësishme që desha të komentoj pas komentit mbi vetë veprën. Pyetja që ngrohen është a kemi ne të drejtë të shprehim këtë lloj krenarie apo ndoshta duhet të reflektojmë më thellë. Sigurisht çdo shqiptar që ka ardhur në Itali apo ka emigruar jashtë dhe që ka vuetur stereotipin e shqiptarit trafikant droge, prostitutash ndjehet mirë në një rast të tillë. Por veçanërisht brenda vendit, do të thoja se reflektimi duhet shkojë tjetër kund. Tek fakti se sa njerëz, se sa të rinj me aftësi krijuese, me potencialitet krijues, kanë ikur nga Shqipëria dhe shfaqin potencialitetin e tyre jashtë vendit duke mos u bërë as shprehës i kulturës së vendit tyre në farë kuptimi, sepse pyetja e dytë që ngrihet është a është vepra e Gjigjës produkt i kulturës shqiptare, asaj që është prodhuar në Shqipëri, apo kanë më shumë të drejtë të mburren italianët, të mburret ambienti ku ai ka jetuar për këtë lloj krimtarie. Unë mendoj se është kjo e dyta më e vërtetë. Dhe kjo e dyta duhet të na kthej edhe një herë veshtrimin brenda vetes për të parë se pse ne pas 20 ca vjetësh vazhdojnë të na ikin njerëzit, vazhdojnë të na ikin krijuesit, vazhdojnë të na ikin mendjet më të mira, ndërkohë që arti tek ne mbetet ende, si të thuash, në një lloj izolimi, në një lloj provincializmi, pa mundur t'i thyej dhe hap dyert e artit botror. Non siete stato voi che parlate di libertà come si parla di una notte brava dentro i lupanari. Non siete stato